Për 2 antar, çdo muaj detyrohet të blej 60 pako të tilla me ujë. Ilmi Plana, banor i lagjes Kodra e Trimave në Prishtinë, tash e një vit është duke përballur me mungesë të ujit. Për këtë arsye, për pije dhe për nevoja tjera higjienike, ai detyrohet të blej. E ky problem po i shkakton vështirësi të shumta. Unë paku një kamionet që ma vjen pej katonit, ma vjen pej Siçeve. Uj me paletën e blej, 100 euro paletën, gjarat kompleta. Madje ai thot se disa herë ka dërguar ankesë në kompaninë e ujësjellësit në komunën e Prishtinës. Që më thonë 20 herë kom bo kërkesën në sjellës. Edhe në komunë kom bo 2 herë lutjen, pa kryhëm edhe zdalin heq, kush me marë parsyë këtë. Por jo vetëm Plana, me mungesë të ujit, po përballen disa familje në lagjen Kodra e Trimave në Prishtinë. Njëri nga ta është kryefamiliari, Nysret Brajshori, i cili tregon sfidat me të cilat po përballet tash e një vit. Vështërsi tepër të mëdha. Njëri a syt mi la kur të shkon punë, nuk po ki e qysh mi la syt e me shkon punë, pa i la syt po do të me shkon punë, që s'ke mujtë, që një vjetë. Këna bo ankesa në ujësjellës, jenore në ujësjellës e ka në këshyrë, jenore inspektorët e ka kontrolue, atin bazë është shtypja e mirë, po ku është gabimi nuk e di. Ta shke gjysa ma hollë se kanë marë e kanë gjitë do përforcime për me në përje kujtë. Jënë e 34 shpijerë, po këtë jenë me përforcime të ujtë, që i kanë gjitë pumpat. E probleme me të mëdha po kanë gjatësinë së verës. Lojë e gjënë një 5 konta, po njoftë, se po do të me pijë, tash edhe Ramazan, me netë pa Ramazan dhe pa ujë, ta edhe bajrame, tash edhe vera dulë, s'ka ujë heqë. Nga kompania rajonale ujësjellësit në Prishtinë, përmes një përgjigje me shkrim, kanë treguar se kur do të rregullohet ky problem. Këtë vit është planifikuar të ndërtohet rjet i ri aty, punime toksore për furnizim me ujë. Banorët të lagjes Kodra e Trimave presin që sa më shpejt ky problem me ujë të rregullohet.